Rallëherë ndovë që ekipët e gazetarve të bëhen lajmë, por një gjë e tillë nuk përjashtohet asnjëherë. Një gjë e tillë të ejtën i ndovi ekipit të televizionit Prizrenit, të cilët kishin vajtur në Vermicë për të trajtuar problematikën e ndotjes së lumit Drinë. Pasi nevojitëshin pamje për të gjiruar mapën lumit, në afërsi të tij është bllokuar vetura në rrugën me baltë si pasoj e të rreshurave të shiut. Në pamundësi të lëvizjes për shkak të rrugës së baltosur, ekipi ynë kishte kërkuar ndihmë nga policia e Kosovës, duke kontaktuar zëdhënësin e drejtorisë rajonale të policisë Shaban Osmanollaj. Zëdhënësi Osmanollaj kishte kontaktuar drejtuesit e policisë kufitare në Vërmicë, të cilët për asnjë moment nuk kishin hezituar për të ndihmuar, duke ardhur në vendngjarje. Falëndimës fizike dhe automjetit të policisë, si ve disa miqeve tan, përkundër vështërsive të shumta, është bërë mundur tërheqja e veturës nga vendi, ku ishte e bllokuar për 3 orë e më tepër. Në këtë rast, stafi i televizionit Prizrenit falenderon publikisht policinë për t'i ndalë në ndihmë ekipit ton që ishte bllokuar për disa orë në liçenin artificial të Vërmicës, në një motë me shi të vazhdueshëm.